kaluar 9 që kur vendos gur themeli për ndërtimin e teatrit të Tetovës, por punimet kanë ngesur. Madje ato nuk parashihet të përfundojnë edhe 3 vjet. Drejtori i Qendrës për Kulturë në Tetovë, Arlind Huseini, i cili është bartës i projektit, pret që punimet për ndërtimin e këtij teatri të përfundojnë në vitin 2026. Me kontratë kemi fundi 30 vjetor, për shembull të vit kemi 25 duhet të mbaroj me punë. Ndërsa viti 2026 duhet të përfundoj, domethënë me mjetet që i kemi ndaj obligim ndaj realizuesit. Aktorët e teatrit të Tetovës kërkojnë nga Ministria e Kulturës që të përfundoj punimet të objektit sa më shpejt me qëllim që ata të zhvillojnë aktivitetin e tyre në mënyrë normale. Realisht edhe ne si gjithë aktorët shqiptar, qoftë Shkup, Prishtinë apo Tiranë, kërkojmë kushte më të mira për punë, sepse në Pallat Kulturës janë gjithë aktivitetet e qytetit zhvillohen në një sallë, domethënë aktivitetet politike, aktivitetet e organizatave jo qeveritare, aktivitetet e nxënësve studentëve, shumë aktivitete të tjera. Prandaj ne jemi të limituar që aktivitetin e teatrit të zhvillojmë në kohën kur është e lirë salla, domethënë. E shohim që privatizmi ndërton këto lloj të objekteve për 6 muaj, ndërkaq shteti nuk mund të ndërtojë as për 9 vite. Unë mendoj që Tetova e meriton një godin të teatrit për shkak se Tetova ka publik të rregullt i cili e viziton teatrin, pavarësisht kushteve të këqija në të cilët ne i punojmë shfaqjet tona dhe i shfaqim ato para publikut. Në objektin e ri të teatrit do të funksionojë edhe biblioteka e qytetit e cila aktualisht po punon në hapësirat e qendrës për kulturë. Ndërkohë, nga Ministria e Kulturës thonë se ky projekt është zaritur duke qenë se deri më tani janë ndërruar disa ministra dhe se punimet janë kryer ashtu siç janë lëshuar mjetet financiare.